fushës, një politikan një orë ishë ministrë i mbrojtjes, profesor Luana Ajderaga. Mirëse e profesor. Mërëma. Fakt, ajo që ndodhi në Fransë, duke të e gjedi pak të papërgaditur, por në gjalli një pasiguri Europiane. Vërtet, Europa është tashmë e shenjestruar nga nga terrorizmi? Për deri sa flasim për një akt terrorist, të jeni të bindur që nga pikpamja taktike, që ofse flasim pra da një njojnë lëmin e njojnë fushën. Terrorizmi ka një e përsi në raport me forësat kundështare pra me me shtetin, sepse zgjedh kohën, vendin dhe mjetet për të për të goditur. Me qëllim që të kapë efektin më të mëdha. Dhe efekti më i madh është pikërisht frika dhe tensioni që më njëherë krijohet pas kësaj ngjarje. Me sa që unë, e para që Të flasësh për frikën ajo u dominua. Një ditë pas, i gjithë Parisi e gjithë Franca, e dominoja të dhe, dhe i marshim solidaritetit dhe i... E, ajo pjesmare shumë e gjerë, do thosh ajo vetëm parizjene për kontinentale, të regojë që njëzit nuk kanë frikë. E dytë ajo që ishte edhe ajo planifikuar tensioni, të pak të nditën e parë dhe më pas kishtë një tension, edhe në Paris, edhe, edhe në Francë, edhe kudo, duke që tashmë edhe këtë tension ka rënë. Pra, këto dy efekte që i sjellë terrorizmi, në më mënyrën se si e vepron, më duket se janë dominuar. Problemi shtrohet tani çfarë masash duhen marr për ta luftuar terrorizmin, për të parandaluar aktet terroriste dhe për të koordinuar veprimet antiterror, jo vetëm në plan kombëtar, por në plan shumë më të gjerë. Po e bën të përendimi për sot? Nga sa jam informuar dhe përëndjek po me, me kujdes, që në fillim nga disa krerë të nësishmë shteteve të bashkimit Evropian në shtrua nevoj një koordinimi më të mirë. Të pakten për bashkimit Evropian do në dy problemet më dha. U kërkua jo që është planifikuar me kohë u shtria e besë, e, e cila akoma nuk është të kryuar, është planifikuar, por duket që ka bështisit më dha për ta ngritur, dhe unë besoj që nuk është një projekt shumë i realizushëm. E dyta u kërkua edhe sot, shikoni edhe vizitin e Zotit Alfano në Tiranë, u uh, kryua ideja e organizimit të një shërbimi sekret pan evropian për luftën anti antiterror. Një projekt i cilë edhe këtë përmendimin tim uh, është i mirë për pak i vështirë për të realizuar. Reagimi i Gjermanisë dhe i disa shtetëve tjera ishte skeptik. Pse? Sepse uh, terrorizmi është një, është një organizimi tjilë që të rëkonë pa tjetër, dhe eh? shumë të matura, shumë të kujdeshme, dhe që përfshi një sekret shumë të matë. Informacioni i shtetë klasifikuar. Nuk besoj që informacionet që eh, sigurojnë shtetet të mund të shpërndajnë dhe bëjnë për onë e ciljet. Pra, ndërtimi i kësa e strukturët të tjetë i vështirë, përderi sa edhe një pjesë jo e vogële vëndëve ishin kunder sepse rezervojnë të drejten e pasjes ato të informacioneve të klasifikuara për arsye edhe të ndryshme, se sa të i bëjnë pronë të përbashka. Ajo që u vërre dhe që u shtrua me të drejtë, është forcimi i masave, masave të forta antiterror, duke, e para, duke qënë prezent në pikat e kalim kufiri, si dhe mos në aeroport e porter, edhe në, në pikat e kalim kufirit, ku eh, transiti ose eh, Yre dalit janë të tila që favorizojnë në një Rasi pak raste, konkret. rasti konkret. Shikoni që, që zonjusha për, për 5-7 u larguan në Madrid, e nga Madrid i shkojnë në Turqia, dhe nga Turqia në si. shkojnë në Siria. Okay. Më të tëndë, lëvizit janë por shumë për shumë. Par e duja autorët e njëjarës Në qoftë të se, në qoftë të se, do forcojt kontroli, jo, jo mbyllja shengenit, da shumë se kun disa forca politika, por forcimi kontroli të shengenit do t'ishte masa me mirë. E dyta, Shërbime sekrete duhet pa tjetër, ashtu si shpështro dhe sot, zhvidoj një aktivitet shumë më dëgjerë për parandalimin. Mendojnë që një piesë e madhe e këtyre personave kanë qenë dhe skeduar, kanë hyrë dhe kanë dalë në Siri edhe në Irak, dhe kanë në vizur lirisht, duke që shërbime sekrete nuk i kanë pasur në, në, në vëmëndje. Aqë më tepër ku dije që tashmë ata nuk shkojnë në celullat dhe cilat janë në tira, në shkretirë, po shkojnë në qytete, në baza, sepse funksionon një shtetë terroristit që është isi. Dhe ata kanë qytete, ata kanë bazë në ushtarake, ka shërbjurë dhe të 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 janë mira kilometre katrore, ka një popullat jo të vogull, ka pasuri të cilat po i përdorë për uh, veprimdari terroriste, dhe është kërë një plasdarmë ku stërviten, stërviten dhe pregatiten me qindra terroriste, jo vetëm për vëndet arabe. Po mendoni ndonë një pjesë, një pjesë e tyre, jo të vogur, si pa shifrave që po darin, janë evropian, flitet për 4.000-5.000 të pakten Gjerman, Engles dhe Frances, të më flasin për kombet dhe komësit e tjera. Më që është është një rrezik shumë i madh. Dhe në kushtet e sotme kur ata përgatiten, fshehen, fshihen, stërviten, paguhen dhe shfrytëzojnë këtë logjistik, shtrohet nevoja që tashmë jo vetëm të merren masa brenda kufive nacional, por të merren masa të forta edhe për të goditur këtë vatër. Dhe sot me të drejtë pa disa lëvizje të cilat janë për të përshëndetur, po për afrohen një pjesë të dispozitivit ushtarak të të vendeve të qoftë edhe të Francës edhe të të vendeve tjera po afrohet në kufite e mesdhenë kufite të Sirisë sepse kërkohet që të goditet të goditet pikërisht ë pikërisht në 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 vatrën ku ai tashmë është ekzistent dhe është i plot i plot fuqishëm. Ata kanë një qytet qytetin e dytë më të madh të Irakut, Mosul, i cili ka një popullatë rreth 2 milionë banorësh. Dhe mendoni që aty brenda ka një terror të jashtëzakonshëm dhe një frikë që era ka paralizuar këtë popullat edhe që është vënë në shërbim në fund fundit të të kujt, të qëllimeve të këtij të këtij shteti dhe një pjesë e madhe e tyre janë syni, janë syni. Pra ata shfryzojnë shfryzojnë edhe ndjenjat ose shfryzojnë dhe edhe kontradiktat edhe frekcionet që ka pjesa syni e Irakut me pjesën me pjesën shite ose me komunitetet bashkite të tjera bashkite të tjera fetare dhe nga kjo dhe thoshe që rezikur bëhet gjithmonë edhe dhe eminent. Tani shtrojt problemi i masave, kaloi faza e parë, faza e utimit dhe faza e goditja, reagimi, reagimi tensioni dhe, dhe frika, u dominuën këto. Tani vjen pjesa më e vështirë dhe thoshe, pjesa e, e goditjes dhe ata duen goditur në vatrat e tyre. Qoftë në, në vëndet respektive, qoftë edhe aty ku tashmë më ka një Platzdar. Kjo do të thot një luft frontale me, me shtetit islamit. Ajo është një luft sa, sa sekrete, sa e luft antiterror, ashtu dhe tashme një luft frontale. Duket që, duket që masat që u morën për ta përbaluar rezikun e, e gjadist dhe në shtetin islamik, nuk dhanë efektin e durë, si, si duket sulme dhe erore nga lartë nuk, nuk provokuan dëme të konsiderushme, dhe tani përshtrojët nevoja e forcimit të dispozitivit u shtarakt i rakutit që është shumë i dobe dhe shumë i paftë. Për ta përbaluar atë, duke që edhe, edhe kurdët, peshmergët, nuk janë në gjëndje plotësisht, dhe po planifikohet me të drejtë të këthimi i, i një pjesë të logistikë, është Arake Amerikanë dhe vëndëve të tjera, prezente në Irak për të fuqizuar këtë dispozitiv. Edhe Shqipëria sigurisht që do kontribuaj këtë, më duke të më tepër nga pikpamje logistike, duke i furnizuar trupat Irakene dhe kurde me armatim, sepse kjo është tashmë një qështje jo e 2-3 shteteve, po është, është një problemi mafi NATO sa dhe IBS, sepse tashmë i kemi në kufi, nuk i kemi lartë. E për ta, për ta bërë pak më tonën si si pa. qështje, Zotia Deraga, e, me një e pas në gjarjes në Fransë, ajo fushata më pas e reagimi që thamë, marshimi, dominimi, pati edhe një prezentim të Shqipërisë, kujtoj me elementet kryesor të të bashkitesës fetare. Ajo që vjen gjithmonë shtrot diskutimi po Shqipria, a është e rezikuar, gjithmonë pra arrim të ashtrojmë bronda. Në fakt, unë duhet ashtroj pytin shumë të drejt për drejt. Shqipria është një prej vëndëve që mund tjetë i infektuar, i rezikuar, apo edhe në ndoshta në në liste në atyre që mund tjene dhe të cëllmuar nesër? Nuk, nuk mund të them këtë se sa realisht e rezikon Shqipëria masën unë nuk mund të flasë me, me përqindje, por fakti është që edhe në teritorin e Shqipëris, të pak të në kohë dhe fundit kanë vepruar të celullat të kësaj natyre, ose individ, të të shbërë prezent kjo, dhe jo pak për e tyre, pak të nga të dëna e shtypit edhe ato që kanë dalë, janë jam publikuar me djetët dhe tosha shtetës Shqipërisë, edhe Kosovës, edhe të magjithë shqiptarë, të në janë militantë, ose kanë qenë militant kanë vizur në ato zona dhe bashkë me familje të tyre, bashkë me fëmijë. Kam lexuar raste të cilat vërtet të bëjnë të bëjnë të mendohesh thellë që janë rekrutuar kryesisht në në Shqipëri, nga komunitetet e varfra, nga komunitetet me probleme dhe nga bashkësi islame të cilat të, kanë ushqyer këtë këtë lloj xhihadi, përderisa janë përgatitur dhe kanë shkuar atje, domethënë janë të frymëzuar për këtë. Kjo është tronë në, në mënyrë të nguqme edhe për komunitetin musliman bashkërinë, islame, por edhe për shtetin. Marin e masave, marin e masave serioze për ta penguar dhe për ta luftuar. Të, sepse reziku që mbarët është i jashtë zakonshëm, nuk është vetëm jetë atyre. Në? Dhe e artëmja e këtyre personove, familjeve tyre, po është dhe reziku që ata mbarëtin. Sepse këthimi i tyre është gjithmonë problematik. Të shkosh të luftosh atje, të vrasësh dhe të edukohesh me atë fërymë, të jetosh në? atë kalvarin në Siri dhe në Irak dhe të kthesh pastaj në Shqipëri nuk para mundësia që ata të filtrohen pastaj edhe në veprimtarit të tila në në vëndit donë. Deri rani nuk, nuk ka indicjot të qartë, nuk kemi parë, por mundësitë nuk nuk përja shtohen. Të, të bësh luft për është më mirë, ka kosto më të ullët se sa. Si, se si sa. më të bëhet kjo? Ajo, së pare njërë, duhet bërë një diferencë, një diferencë e qartë, mi disë, milis islamit si fe, besim, dhe islamit, islamit radikal, islamit gjihadist, që nuk është islam. Êshtë, është një militantizm, militantizm luftarak, edhe është një, një shfyturimi i islamit për qëllime politike. Êshtë ideologi, pra të ndërët të transformosh islamin nga besim, të transformosh në ideologi, pra në një mjet për marjen e pushtetit, në një mjet për të, për të sunduar që në fakt islami është në të kundërt në të kundërt të kësaj. Nuk mund të ndërtosh shtete të tilla mbi mbi parime xhihadiste të cilat nuk ekzistojnë në islam, po janë denaturime, janë çfytyrime të të islamit dhe e kthen atë, e kthen atë në një ideologji për të sunduar, në një ideologji për të ngritur struktura të tilla, të cilat të cilat vënë në dominancën e e kujt, dominancën e islamit për ta përdorur atë politikisht. Dhe këtu sigurisht që komuniteti islam, komuniteti bashkësia muslimane ka një, ka një rol të veçam. Në gjamit ose në, në ambendet dhe duhet bërë një, një punë e madhe së qaruse dhe një punë e cila të kontribuoj pikrish në këtë në, e, në zjenin e shpirtit të vërtet, frimës të vërtet të islamit. Që është një besime pajësor, një besime i cili promovon në pachen edhe bashkunimin, mëshiren edhe faljen në, në komunitetë. E dyta pastaj që që ka rëndësi në zonat të cilat janë pakar shumë do të thosha të infektuara nga ku një pjesë, ëh, eh, një pjesë do të thosha jo e vogël, erinis ose persona që janë larguar dhe kanë shkuar në Siri ose në Irak, aty do të bër pastaj një punë jashtëzakonshme me komunitetin për ta kuptuar realisht se çfarë po ndodh dhe çfarë, ëh, eh, pasojash ka. Kjo nuk shikoj një gjë gjithë të tim, do të thonë. Dhe, të dalim përtej asaj fasadës, për, apo asaj... Kjo është, i, kjo është, kjo është, kjo është planin, do thosha në, në planin në planin organizativ që i takon më, më, më shumë propagandës. Pastaj masa që do të marri shteti dhe organet, organet respektive të specializurët dhe lisë lis batuse, qoftë në gjurmimin, identifikimin, qoftë edhe në klasifikimin, në, në ndërtimin e, e dosjeve të... të, të, të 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 veçanda ku këta personat të cilët shkojnë dhe këthejnë duhet të jenë në një mbikëshyri të vazhdushme deri sa të të, të thosha të, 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 të sjarohet pozicioni i tyre dhe aktiviteti i tyre dhe deri sa ta të dalin nga hia e dushimit duhet të pa tjetër që të shteti në këtë rast të, të, të jetë prezent në gjdo, në gjdo moment. Sepse e thashe dhe njerë, puna, puna që bëhet për parëndalimin është vërtet e vështirë, e e kushtushme, jo pa kërë, por në fund-fundit je për rezultat, sepse parandalon aktet, dhe kjo është e domosdoshme. Shqipëria nuk duhet të ndodhe dhe pa pregatitur për këto, për këto raste. Fatmirësisht të kemi organit të specializuara, është një bashkëpunim i mirë në nërkomtar, organit tonë të specializuara, me sa di unë kam informacion, shkërmdeni informacion dhe kanë bashkëpunim të ngushme, agjensit të specializuara të vëndëve fëhinje dhe, dhe më tej, masat parandaluse tashmë mund të bëhen gjithmonë edhe më efikase. Në fakt, fakt pikërsh këtu, Zotë Eda ka, ka një loj që në fakt, sepse shojmë që, sepse këta njërez shrydzohen përshka këtë gjenis të jurë ju thatë, ekonomike, sociale, e tjere, e tjere, edhe në shtajve edhe, edhe të adhës këtërore. Edhe, edhe problemet të tjera fanatizmit religiozë e kështu më da. Pikrisht, por kjo shfrydzohet shpeshe nga njërës që vinë për jashtë, organizata kujtoj vitet shkuara kur ju keni qenë dikur në qeveri, ka pasur një goditje të fortë ndaj shumë fondacioneve që vinin në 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 etiketën e bamirësisë. E vërteta, nuk e vërteta. Ka një kontroll të paktën duket shumë ka. E vërtet, ndoshta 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 ajo kohë mund të justifikohej me me mosnjohjen dhe mos dijen. Por sot është pa e pafalshme, do të thonë kur një pjesë, një pjesë aty organizatave të cilat humanitare në pesë në petkun organizatave fetare humanitare u instaluan në Shqipëri, dhe filluan pastaj të kryejnë aktivitete të tilla të cilat binin ndesh në radhë parë me me islamin, me frymën e islamit duke përhapur rrymë radikale në në Shqipëri duke përgatitur kuadro ose duke përgatitur besimtar të cilët nuk i përkisin islamit tradicional shqiptar, po një islam i tjetër, islami me natyrë me natyrë radikale fundamentaliste, fundamentalist. kjo nuk mund vonë, të ishte papasoj dhe masat që u morën më vonë treguan drejtsinë e tyre, sepse i izoluan këto një pjesë e tyre dhe u larguan, dhe një pjesë e tyre pastaj edhe edhe u dënuan. Si rezultati i punës të mirë që bën shërbimet tona edhe edhe shteti shqiptar, por edhe fakti i një bashkëpunimi të ngushtë me agjensi të specializuara, qoftë edhe nga vendet e origjinës, qoftë nga Egjipti ose nga nga vende të tjera, qoftë edhe nga Arabia Saudite. Kështu që në këtë pikpamje do thosha që ky bashkëpunim duhet të vazhdojë më tej me qëllim të identifikimit dhe pastaj të goditjes së këtyre elementeve. Shqipëria nuk është pa përvojë. Dhe aq më tepër tashmë që shikoni po vihet në plan të parë Reziku një agresion një ushtarak duke është për Shqiprin shumë, shumë i largë, ndoshta i pamundur, por një agresion tjetër me i kësaj natyre si që është terrorizmi, është shumë më i vështirë dhe nga njerë më efikanse se sa goditja, goditja me, me artilleri ose me aviacion. Ajo një jarë i këndodhe në Paris, meri me mëndë në atë mëgjes, me 12 vrarë, shokoj të gjithë, të gjithë Fransën. Arritën efektin maksimal. Si kur të këshim përmarduar, lërkëshoftë të turin e i felin. Pra ndajë, thosha që, Tani edhe në strategjinë e sigurisë kombëtare unë nuk e kam parë, praktikisht nuk e kam parë me ishte dy strategji të tjera dhe janë bërë në drejtimin tim personal, do thosha te grupi i punës, këtë nuk e pash, nuk e di se si është klasifikuar terrorizmi në raport me rreziqet që që që, që mbart me Shqipërinë. Donë se si është klasifikuar dhe masat masat pastaj, masat që duhen që duhen marr, masa shumë të forta. Unë po them vetëm një rast, mund të jemi nga vendet e pakta të cilat nuk kemi adresar nuk dihet se ku. Absolutisht. Po sigurisht. Nuk dim, nuk dim, nuk dim, se ku ku njerëzit që dhe edhe edhe ku ku shkojnë, nuk ton. Në të gjithë vendet janë detyruar që kudo që shkosh të të japësh adresën për për qoftë edhe për 24 orë në hotel e no, kështu me radhë dhe këtu shtetit në këtë rast. Prandaj po them. Dhe në strategjinë e sigurisë kombëtare në qoftë se do të vijë, nuk e di si është vend, do të vijë që rreziku që që ka terrorizmi sikundësh klasifikuar një garagjizë kryesore, do të marrë dha pasaj masat se mund të dalë i vërtet strategjia sigurisë kombëtare, por në qofë sa jo, nuk parashikon dhe masat konkrete për të asiguruar, hë? për të dhenë siguri, atër e qëfar kemi bërë? Kemi bërë një dokument i cili nuk dhjet në nuk në zbatim. Dhe ajo që është, që është më e rëndësishme, është që kjo nuk është një luftë vetëm e organeve të specializuara. Tashmë, po këthejet në një problem të mathë shtetror, dhe jo vetëm shtetror, po një problem i mathë i organizatëve të fuqishme në nërgëmtare të NATO-s, edhe të politikave të jashme, sepse është një rezik i cili do përbaluar. Në raport me disa vite për para, disa vite për para, sot kemi një gjëndje ndryshe. Në ndryshe, në qofse flite dikur për, për celula ose për, për grupe, ose flitin për zonat të cilat ishin larkë Shqipëris, ose larkë Europës, tashmë i kemi shumë mafër. Shikoni gjithë arjen e mesdevët. Lëvizit fuqishme islamike ka në Algeri. Një pjesë, një pjesë, shikoni organizatëve ati, janë me Algerianë, jo të Algerianëve të ndershëm, po të Algerianëve të cilat dikur pretenduan, pretenduan të të mërnin për shtetin në Algeri dhe u një ndërhyrje e fort për shtetit me masat repta policorë u shtarake për ta përbavuar, po jo sepse jo se e shuar. Një pjesë e madhe e Libis është jashtë kontrolit dhe është marrë nga organizatat gjihadiste dhe nuk e ke më larkë se një, një natë me, me anije <laughs> me anje, dhe midistyre mund të filtrohen edhe, edhe sirianë, edhe iraken, edhe gjihadistët të gjithë natyrave. E Egjipti me zi me zi shpëtoj, dhe po bën një luftë të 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 të, jashtëzakonshme me masa me masa drastike për ta për për të përballuar këto val. Por mos harrojmë që Siria dhe Iraku dy shtete të cilat ishin stabilizuese dikur në thonjza në rajon tashmë janë kthyer në në Gërmadha, në Gërmadha, në Gërmadha të, të të, shteteve dikurshme dhe ku organizata terroriste dhe xhihadistët, më thonë, kanë marë, kanë marë kontrolin, pra janë tashmë shumë afer, shumë afer. Nuk është fjalla se atë ne do të përbalojme invazionet e tyre. Larkjofti nuk është shumë, por godit e tyre do t'i marim. Dhe lufta, lufta terroriste është një luft shumë e vështirë për tu përbaluar, sepse ajo ka qëllime të tjera, ka qëllime jo pushtimet teritorësh, ajo ka eh, qëllim për rëzimin e shtetit, nëmë, për ta kalbul, për ta kalbzuar shtetin, për ta ulur në gjunjë, se për ta paralizuar me të. Terori dhe frika, ëh, këto shpërthime, këtë bëjmë. Absolutely. Në gjithsin edhe, në gjithsin më pas pastaj edhe pa kënajsit, pa kënajsit e kujt, pa kënajsit e, e njëzë në raport me sigurin që ofron, ofron shtetit, demoralizohen një pjesë të madhe të opinionit publik, ajsa pastaj aji nuk është në gjendit të të dheproj. Dhe pra, ekstremet. në qovë se ushtrit, ushtrit planifikojnë pushtimin e teritorve, këto nuk parashikojnë, këto parashikojnë rëzimin e shteteve, dopsimin e tyre, rënjën e tyre, dhe pastaj, eh, për t'i këthyra ato në, në vegla të kujtë të forësave politike të caktuara, ose të regjimeve diktatoriale me natyrë edhe, edhe fetare. Kjo është... Në gjarja fransë reagim sporadik për një karikatur, apo për një sëri karikaturash, apo pjesë një plani që dalin të kjo që sa po thatë? Nuk, nuk, ata nuk, <laughs> nuk shim pun me, me gazetarët të të tëndë. Mësta, mësta besojmë të tëndë. Ata kishim pun me shtetin francesë. Dhe e goditën shtetin francesë, për shumë arsye. E para njërë që Franca është një model, ha? është një model i një shtetit demokratik, që më vlerat e lirisë, barazisë, vlerat e, e, e shendët të drejta vlerive të njëriut. E dyta, Franca është shumë e angazhuar në teatrin operacional, të në Sirije dhe në, në, në Libië. E dyta, goditja e Francës, Francës është goditja që i jepet, jepet Evropës. Djetë të roli dhe pozicioni i sajnë në Europë dhe djetë problemet që ka, ka Franca. Franca ka një komunitet për 6 milion, 6 milion afrikanë, shumica e cilve është, është, është mëslimane. Plus pas taj, në Francë lufta politike shumë shume ashpëm midis të tjafës e të matës, një djathë e cila në, në, në qëndrimet e saj është të reguar islamofobe dhe shpesher dhe xenofobe, ndaj ndaj të huajve. Pra, ka qenë, ka qenë një goditje që është dënë për sistemi politikë francesë dhe ju për karikaturën francesë. Sigurisht që edhe kjo ka vlerat e saj, sepse humbën jetën njetën 12 kate karikaturistë, njërës të talentuar dhe njërës cilët në emër të, të lirisë shprejës, ishin bërë simbole. Por efektin më të matha ta sigurisht e kërkuan për të dhenë jote shali e por e kërkuan të e e francesë dhe duket që janë. Do so si të jetë raga, unë falendrojë shumë, është kënjësi gjithmonë të kemë tu. Edhe unë gjithashtu që blitë të kjo. Falendrojë.